100.000 lekë të vjetra në muaj, çfarë mund të bëjë një i ri me to? I bie vetëm 3.300 lekë të vjetra për të shpenzuar një ditë. Kështu duhet jetë çdo ditë e një jetimi në Shqipëri sipas ligjit i cili është përcaktuar në vitin 1996. Është një ndër ligjet e vetme të cilat në këto 29 vite nuk kanë ndryshuar. Edhe pse ekonomia e Shqipërisë ka ndryshuar në mënyrë të menjëhershme, ashtu siç edhe vendet e tjera të botës, duke patur një ekonomi të ndryshme, çmime më të larta, strehime të cilat janë 4 apo 5 fishuar, por ky status për ndihmën që shteti ju jep fëmijëve me statusin e jetimit nuk ndryshon. Paradokset ligjore sa i takon statusi i jetimit janë disa, sipas aktivistëve si Suela Koçibellin, e cila thotë se mënyra për të fituar statusin e jetimit në Shqipëri është paradoksale. Pse e themi këtë gjë? Sepse mund të marrin statusin e jetimit fëmijët të cilët i kanë të dy prindrit gjallë, por është nga një lindje jashtëmartësore. Megjithatë, nëse një fëmijë në Shqipëri humb njërin nga prindrit, nuk e fiton dot statusin e jetimit. Pra shteti nuk e ndihmon financiarisht dhe kjo ka bërë që një kategori jashtëzakonisht e madhe, gati mbi 90%, të skualifikohen sa i takon faktit për të marrë ndihmën që duhet nga shteti. Në kërkesat që ne kemi drejtuar të gjithë institucioneve për të parë se sa është numri për vitet 2024-2025 i statusit të jetimit të cilët përfitojnë nga shteti, janë afro 1.256 të cilët e kanë përfituar këtë status, 570 ndodhen në Tiranë dhe pjesa tjetër janë në përrethë. Ajo që vjen si një nga problematikat që ne kemi hasur në këtë shkrim është punësimi dhe strehimi. A e dini se një jetim në moshën 18 vjeçare, shteti i thotë që duhet tashmë t'ia dalë vetë dhe nuk ka asnjë formë për t'u strehuar dhe shumë herë praktikat të cilat shteti duhet që t'ju japi një punësim nuk funksionojnë. Duke e bërë që 18 vjeçare të cilët dalin nga institucionet apo nga përkujdesja të afërmive të mos kenë mundësi për t'u punësuar, e kështu jo pak herë ka rezultuar që kanë shkuar në rrugë të gabuara. Jemi drejtuar Ministrisë së Shëndetësisë dhe Punëve Sociale dhe faktit të bashkëpunimit që kanë me pushtetet vendore për të kuptuar se sa të rinj janë punësuar pasi e kanë marrë, po themi, rrugën për të dalë mbas 18 vjeç. Shifrat janë dramatike. Për vitin 2024 vetëm 31 të rinj janë mundësuar të punësohen dhe në 2025 ky shifër është akoma më e ulët. Vetëm 17 të rinj kanë patur mundësinë të punësohen pas 18 vjeç. Po hym në vitin e 30 dhe statusi i jetimit në fakt tregon se panorama është shumë e vështirë për të gjithë ata që lëndohen nga fati, por harrohen nga shteti.